Shënime udhëtimi. Në zvërnecin e ishullit me pasarel dhe kishës e hyllinces, nga Leonard Vejsi. Një ditë të budimri e përmëtej për me djel, mund të kalosh edhe në zvërnec. Vendi është një atrakcion turistik ku mund të relaksohesh në ditët e pushimit fundjavor. Veshi nuk të vritet nga zhurmat, veç atyre që bëjnë shpendët mbi det, ndërsa ndotja e ajrit është gati inexistente. E gjithë zona është një perlë natyrore të cilës i ka ardhur në ndihmë me ca modifikime dhe dora e njerëzit. Fjala vjen, me kishën e ishullin e vogël mes lagunës dhe pasarelën e Drurit që lidh dy brigjet, nuk ka punë natyra, por sa për mënyrën e funksionimit të habitatit, me zgjelbrimit të pemëve, kaltërsisë së detit dhe shpendëve gjithfarësh, apo të ndryshe florës dhe faunës, këtu padyshim ka qenë dora e nënës natyrë për ca e ca. Ndërsa për pjesën tjetër, është vetë Perëndia. Rrugtimi. Guida të tregon se nga qendra e kryeqytetit deri në zvërnec qendër janë gjithsej 162 km asfalt, i cilët me një shpejtësi mesatare udhëtimi prej 80 km në orë të bëjnë të mbërrish në destinacion për 2 orë e 11 minuta. Ndërsa nga qendra e Vlorës qytet për në qendër të fshatit Zvërnec janë 11.5 km rrug, që përshkohen për rreth 20 minuta. Që të mbërrish në Zvërnec, duhet kalosh mes pyllit të vjetër të Sotës dhe pranë fshatit të Nartës. Tek rrethullimi i parë i madh në hyrje të Vlorës, një tabelë të djathtë orienton se destinacioni mban emrin Zvërnec. Ndaj, mund ta kthesh timonin dhe të mos futesh në qytet. Por nëse të pret puna dhe ke pirë një kafe ande nga lungomare, mundësia e dytë është më e drejtë për drejtë, sepse tek rrethullimi i sheshit Pavarësia, një tjetër tabelë të orienton po drejt Nartës dhe Zvërnecit, ku fillimisht duhet të vozitesh përmes rrugës Kosova. Po e njëjta guidë të informon se deri në ishull janë 13.4 km. Si ke kaluar rrugën Kosova, do të marrë rrugën e quajtur Sazani, e cila kalon në përpyllin e Sodës për të lidhur me rrugën e Pishave që në segmentin e fundit cilësohet rruga e Zvërnecit. Pra është një rrugë, por me 4 emra të ndryshëm sipas segmenteve. Dhe kështu kem rritur në destinacion, ishulli. Pamja që të shfaqet përpall është mbreslëmse. Për një uri të përgjithshme, bazuar mbi faqen zyrtare, na duhet të themi se Zvërneci, së bashku me Nartën aty pranë, është një zonë në Shqipërinë Jugore apo në veri të Vlorës. E gjithë zona me lagunën dhe detin përbëjnë një ekosistem shumë interesant dhe tërheqës për turistët. Dhe turist aty mund të gjesh në vazhdimësi, sidomos fundjavave. Makinën mund ta parkosh në anë të rrugës dhe të nisësh turin tënd turistik, që nuk është se të hash shumë kohë. Përballë gjendet ishulli i Zvërnecit. Manastiri dhe kisha dallohen lehtësisht prej brekut. I mbuluar nga pishat e larta në ishullin e vogël, arrin përmes një ure druri apo pasarel, e cila nuk është më ajo e vjetra që ishte drejtësivizore, por një më e re që gjarpëron në 270 metra gjatësi. Mbi këtë pasarel mund të bësh një set fotosh të papara, sepse po këtë objekt zgjedhin dhe plot shifte që martohen, të cilët kanë dëshirë të bëjnë dhe videoklipe me dronë. Kodra e ishullit ka pkuotën rreth 30 metrave mbi nivelin e detit, ndërsa vetë ishulli ka një sipërfaqe rreth 9 hektar. Manastiri, që pa bërë hapin e parë mbi pasarel, një tabelë që mban vulën e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore të Vlorës, të informon se je në territorin e manastirit dhe kishës së Shënmërisë Hyllince. Ndërsa një tjetër tabelë, por këtë herë në fund të pasarelës, shkruan se je në territorin e shenjtë Fjetja e Hyllinces. Ky vend, përveç se i shenjtë, është i certifikuar zyrtarisht edhe si një monument kulture. Manastiri padyshim që është një prej objekteve të kultit më të njohur bizantin të këtij rajoni, duke qenë në këtë mënyrë dhe një nga veprat më mbreslënëse të trashëgimisë kulturore dhe fetare. Në enciklopedi, thuhet se ndërtimi i tij mendohet të ketë ndodhur mes shekujve 12-13. Në manastirin që mban emrin e Shënmërisë, çdo 15 gusht kremtohet sipas kalendarit liturgjik si dita e gruas që lindi Krishtin. Në varrezat e manastirit të Zvërnecit, që prej 1932-shit, ndodhet varri i Marigo Pocios, gruas që qëndisi flamurin me të cilin u shpall Pavarësia e Shqipërisë në vitin 1912. Epilogu. Dhe pasi ke bërë këtë guidë të shkurtër, shlodhëse dhe shumë interesante, në një fundjavë të budimri dhe plot diell, mund të vazhdosh me rendin e ditës. Të shkosh në Vlorë ku mund të flesh në një prej hoteleve bregdetar, apo të kthehesh në Tiranë e të shtrihesh në shtratin tënd.